Gjakovari! Gjakovari kërë që onë tërtu pikofe që otë për gjumit. Vesh më s'pe pagu. Që onë tërtu pikofe që otë për gjumit zë pja qinë, onë përvjen punë, përvjen kamarini. Edhe një. Shqiptori, Arobi edhe Turku. Se zakonisht e në Amerikoni, Francizë, anë i kënë që tash na pas kanë shtit, aman. Na pas kanë vot, aman, për Ramazan. Arobi, të na njëftën me qit vun, një vez, në asfalt edhe skuqet për temperaturës, qa që nëzete kena këtu. Turku, po na buk në asfalt i pjekum. Shqiptari të i ordinatë, atin qa me thonë, o lo, na pulla vidhoj na këllore, se i bojnë vët e zime. Pa këllore i dhojnë, me po më shmilon vët e zime dalinë.